Sot na u desh të japim disa sqarime të pakundërshtueshme për sa i përket paketës së maleve në dy qytete Kavajë dhe Shijak. Mund t'ju deklarojmë me përgjegjësi të plotë që qyteti i Kavajës është një ultësirë bregdetare me lartësi mbi nivelin e detit vetëm 34 metra, kurse Shijaku është një zonë plotësisht fushore. Mal konsiderohet konsiderohet lart, zona me lartësi nga 600 deri 1000 metra mbi nivelin e detit. Jemi në një rast shumë shumë të veçantë, ku dy kryetarë bashkie, si ai i Kavajës, përfaqësuesi i PD-s, dhe i Shijakut, përfaqësuesi i PS-s, ja kanë fut kot.